Universiteti i Tetovës me shumë aktivitete me karakter sportiv, letrar dhe artistik po shënon 24 vjetorin e themelimit. Me këtë rast, Fakulteti i Kulturës Fizike pranë Universitetit të Tetovës edhe këtë vit ka organizuar turneun tani më tradicional në futboll të vogël, ku kanë marrë pjesë të gjitha fakultetet e Universitetit të Tetovës. Fituesi i vendit të parë i këtij turneu në futboll të vogël është shpallur ekipi i studentëve i Fakultetit të Kulturës Fizike. Vendin e dytë fitoi Fakulteti Filologjik, ndërsa vendin e tretë Fakulteti i Mjekësisë. Në vazhdim e aktiviteteve të organizuara përnder të 24 vjetorit të themelimit të Universitetit të Tetovës, tashmë tradicionalisht organizohen dhe këto gara në futboll të vogël, të cilat i organizon Fakulteti i Kulturës Fizike përnder të 24 vjetorit, të cilat tashmë janë tradicionale. Në rektoratin e Universitetit të Tetovës është hapur ekspozita me motive historike, mozaiku kushtuar 100 vjetorit të pavarësisë dhe flamurit kombëtar, Nën Terezës dhe 550 vjetorit të Skënderbeut, vepra artistike këto të artistit të mirënjohur tetovar, profesor Miftar Mehmetit. Po, si zakonisht në për vjetorët, gjithë fakultetet një farë mënyre të tregojnë në aktivitete, kështu që edhe fakulteti arteve këtë vitu zgjodh që ki hol të dekorohet apo të mbahet ekspozite e këtyne veprave të mije që janë punu në kohën e fundit për hir të vjetorëve, siç është 550 vjetori i Skënderbeut, të vjetë i Skënderbeut, siç është 100 vjetori i pavarësisë, atje në skaj siç e kemi portretin e Nën Terezës për hir të shëtërimit të saj. Kështu që këto janë vepra monumentale që besoj që ja vlejnë të ekspozohen për këto manifestime që organizon rektorati i Universitetit të Tetovës. Ndërsa Fakulteti Filologjik në nder të 24 vjetorit të themelimit të Universitetit të Tetovës ka organizuar një konkurs për esen më të mirë kushtuar themelimit të universitetit, ku për studentët krijues më të mirë janë darë 3 çmime të treta, 2 çmime të dyta dhe çmimi i parë. Pra 24 vjetorit themelimit të UŠT të Universitetit të Tetovës, ne kemi pasur dhe një konkurs letrar me temë për universitetin tonë. Kanë marrë pjesë një numëri konsiderueshëm i studentëve dhe për qenë korekt gjerë në fund, ne i kemi ndarë punimet nga emrat e autorëve, kështu që antarët e komisionit i kanë pasur, nuk kanë pasur emrat të studentëve dhe kështu është bërë përzgjedhja në mënyrën më fair të mundshme. Shpresojmë se në përvjetore të arshëm do të kemi konkurse të ngjashme dhe do të kemi më shumë kohë për dhe më shumë sukses që t'ja dalim në ban një manifestimi të këtillë, një feste kaq të madhe dhe kaq të rëndësishme për gjithë ne që punojmë këtu në universitet. Përndryshe, rektori i Universitetit të Tetovës, profesor doktor Vullnet Ameti, në emër të universitetit, ka ndarë një mirënjohje për profesor doktor Miftar Mehmetin, për kontributin e tij të dhënë në themelimin e Universitetit të Tetovës, në zhvillimin e arsimit të lartë, si dhe për kushtimin e tij në sferën e artit.